Për gjatë gjithë muajt shkurt janë kontroluar nga punojnësit e ujësieles kanalizime durës 1125 bizneset të ndryshme, duke unbajtur proces verbalet për katëse. Po përgjatë gjatë këti mua janë konstatuar 12 lidhje të paliqme, më pas është bërë denoncimi për pronarët e këtyre subjekteve. Për më shumë se 204 biznese është ndërprer furnizimi me uj pasi rezultojnë debitor. Vetëm gjatë mua e të shkurt në sportelet e ujësielës kanalizime durës janë realizuar 416 aktë marveshja. E ndërsa është bëri mundur instalimi i 1370 matësave të rinjë po për kësaj periude. Në një hapsirë kohoreve të mjë mua janë hapur pranë këtyre sporteleve 475 kontrata të reja. Qëlimi i këti aksioni ka që në rritja e orarit të furnizimit me ujë dhe regulimi i së abonentove familjarë dhe bizneseve me ndërmarja në ujësielësit. Nga dita e sotme do të fillojnë ndëshkimet për të gjitha ta abonent të cilët konstatohen me lidhjet të palishme. Ashtu si kurse është proceduar me bizneset privat, e njëta skem do të ndiqet edhe për abonentët familjarë. Në rrasë se konsumatori rezulton debitor dhe nuk është paracitur për të lidhur një akt marveshje me ujësiel si në dursit, atëherë me njëherë do të ndërpritet furnizimi me ujë dhe rrisat të paracitet për të paguar detyrimet që kanë në ngarkim.